Hun har kommet si ikke så var det, men hun kom til en student. Jeg kom studiet elektroteknikken. Dhe në moment që e kam pas edhe pas studimit, nuk po arrijet punësim. Kan pas disa që kanë diplomuar dhe nuk kanë mund punësohen. Atër kam vendos me i praktis studimet, edhe me u marrë me ndonjë biznes. Kështu që studimet i praktisa në momentin kur babën tem e Burgosën për shkaqe politike. Edhe atër u bën dy arsye, dhe më thonë, arsye parë se edhe nëse une huazoj mjete për me krye fakultetin, nuk mundi me u punësua, edhe arsye dytë baba shkojnë Burg për shkaqe politike dhe ngellon pa financa, pa në gjenje jo të mirë. Disa shokët babës na ndimuan me hapë një depot materialit ndërtimor me një kompani malazeze, edhe dy vjetë kemi punu aty, e cila kompani nuk në ka dhonë rroga hiqë. Po aty e mësova atë mënyrën e tregtis. Shumë pak kemi pas mundësi me pas mjete, në ndërko e pash se shumë filluan të shitan pijat në Kosovë. Po. Shkova në Prizren me një ndërmarje me dy gjelmosha që kanë punu aty, bom një marveshje që me shit pije për ta me një përqindje, dhe më thonë përqindje. Ata do të më japin pijet më papages, unë do të shes me përqindje, dhe ajo që shes do të ngele të unë. Dhe fillova me punu me ata, ka qenë një punë shumë e mirë, kemi mund me shit jezakoni shumë pije, sa që ata nuk kanë mund me më furnizue, se ka qenë tregu shumë i gjërë, nuk ka pas shitore shumë, sikur që ka tani, ka pas shumë pak. Edhe një pik e shitjes, sikur unë që e kumë pas, që u referoshim atëherë me shumic, ka pas pak, dhe shqitjet kanë qenë shumë mdoja dhe realizimi ka qenë një mirë për të kryuar pak të ardhura. Më pas, me ata, dhe më thonë, unë dava se ata kanë shqitë dhe pije alkoholike, edhe atër une i hoqë ato pijet alkoholike, edhe në ndërko e hapa diskontin tim, dhe më thonë, pa pije alkoholike. Po aty e shishëm se njerëzit vazhdimisht vishin me sugjuk, edhe shishin shumë sugjuk. Saher i kumë pyytë, kërë kini blejë këtë së gjuhë, ata të thoshin, dhe më thonë, o kemi blejë është i Serbisë, është i Macedonijës, është i vendet tjetër, thoshin, pëse mësë me prodohën Kosovë. Fola me babën një ditë, i thash, babë, kështu, në zdi me bo së gjuhë, po mësë është interesant me bo së gjuhë, se s'ka në Kosovë, dhe më thonë, kretë po bjenë për jashtë. Baba u pajtuve, dhe më thonë, hajde, tha, bojmë diçka, edhe filluam me u interesua për me bo së gjuhë, shtepjak familjar, për me bom me familjen, dhe me thonë. Baba pasi duhet për i burgu, dhe me thonë, pa flasë. Edhe filluam me u konsultuam me disa miqë që i kemi pas, që kanë pas punuar në progres eksport të Prizrenit, atje kanë bërë sugjuk, dhe me thonë, në fabrikë. Ata në ndimuan, në mësuan recepturën, edhe filluam një biznis familjar. Nuk e kemi mëndua se një ditë dhe ta kryojmë një kompani shumë madhe, edhe do të kemi, dhe më thonë, një industrit për punimit mishit. Këto kanë qenë hapat e parë, ka qenë shumë vështirë, problemet financiare kanë qenë shumë mdhaja, kushtet e punës kanë qenë të tmerrshme, mirë po ato nuk kanë qenë për ne dëshpruse. Kur nuk kemi dëshprue, kur nuk kemi heqë dorë, kemi vazhduhet punojmë, edhe kur nuk ju kemi friksua punës. Kemi punua aqë shumë sa që rralë kusht mund të para mendoj se mund një njeri me punuat shumë. Po njeri ju nuk dëmtohet nga puna. Njeri ju në dëmtohet nga ndenja edhe nga kontrolimi i punëve tjerve. Punët e tjerve njeri ju në ngarkojnë ma shumë se punët e vetë.